Ky është pikërisht momenti për të pasur një lidhje të drejtë për drejtë me Vast Travel Fair dhe pikërisht në një intervistë me menaxherin e Vast Tour Operator në Antalya. Kanë qenë intervista të shumta herë pas here nëpërmjet lidhjeve në Skype këtu në oferta e ditës dhe është pikërisht zoti Emra Said, i cili ndodhet fare pranë lefterisë. Përshëndetje Majda, jemi sërish së bashku, sërish këtu nga TEG në stendin e Vast Group, duke sjell kështu informacione të her pashershme për të gjithë ata që janë duke na ndjekur. Jam kështu me zotin Emra, të cilin e njihni tani më sepse kemi pasur intervista të shumta sa i takon transmetimeve tona me ofertën e ditës, por sot e kam këtu dhe nuk mund ta humbas një intervistë me të për ta pyetur se çfarë është në të vërtetë ky panajir për marketin shqiptar, pra çfarë prezantojnë në të vërtetë të gjitha këto struktura hoteliere. Mr. Emra, thank you and welcoming in Tirana. Thank you so much. What does this fair mean for all the Albanian market? Well, actually, not only Albanian, for all markets that we have, it means a lot. Because normally, generally, in the previous years, we used to make this kind of fairs in February or March. Mm-hmm. So actually, somehow, the clients were losing the early booking time, because which is much more advantageous, I mean, the prices. That's why this season, we thought like it's better to make it in December, because the clients can get the advantages of better prices, more discounts. And that was the reason why all the hoteliers are here with us. Okay, and one second, I'm translating. Zoti Emra po më thotë që avantazhi këtë vit është sepse po ndodh më herë sesa zakonisht ky panajir. Ka ndodhur më përpara për gjatë muajve shkurt edhe mars, por këtë vit ndodh edhe më herët në mënyrë që të gjithë ata që duan të prenotojnë pushimet e tyre të kenë mundësinë që të përfitojnë nga skontët dhe nga zbritjet që bëhen. Pasi duhet theksuar që ka më shumë se 50% ulje, pra do të ketë ulje deri në 55% për gjithë ata që duan të vinë dhe të rezervojnë paketat e tyre të pushimeve. So, I would like to know, which are some of the resorts that come and introduce themselves at this fair? Should I give their names one by one? Actually, the best ones. Well, all of them are the best ones for us. That's why I don't want to give any names. Okay. There are 18 hoteliers from Turkey, and mm-hmm. I appreciate their presence here because it means a lot for us. Mm-hmm. Because, you know, in this weather, in this cold weather, they are here with us, so it's a support. Mm-hmm. So during the season, we will support them back by getting some reservations from the clients, of course. And what are going to find all the ones that come and visit this fair? Well, when they come here, they will meet directly with the managers of the hotels, mm-hmm. with their sales directors and so on. Mm-hmm. From them, they will hear directly what is new in the hotels, mm-hmm. like what's upcoming, what kind of changes are in the hotels, mm-hmm. and what kind of prices they have, what kind of new staff and they are bringing and so on and so forth. So they will hear all directly from the managers. Okay, great. Zoti Emra po më thot gjithashtu që këtu ka shumë resorte të cilat vinë dhe prezantojnë veten e tyre. Nuk do që të më japi emra specifik sepse thot që gjitha resortet janë shumë të mira dhe më së gati për të pritur secilin prej jush në mënyrë që të vinin dhe të rezervoni paketat tuaja, por ajo çka është e veçantë sepse do të keni mundësinë që të kontaktoni drejt për së drejti menaxherët dhe prezantuesit e këtyre resorteve në mënyrë që të merrni përgjigje për secilën pyetje që ju keni, në mënyrë që të mos keni asnjë një dyshim për të rezervuar kështu paketën tuaj dhe pushimet tuaja. Mr. Emra, yes? One more thing I need to say. The advantage I forgot to say, because for this fair, during the fair, there are additional discounts, mm-hmm. which they will not find after. So it's better to come now and book it. Okay. Mos haroni, Zoti Emra, sapo nënvizoj diçka shumë të rëndësishme. Këto ulje do të jenë të vlefshme vetëm për gjatë vizitave që bëhen ditën e sotme dhe ditën e nesërme. Ndaj mos i humbisni, por ju mirëpresim në Tirana East Gate në stendin e Vast Group në mënyrë që të rezervoni pushimet tuaja me ulje deri në 55%. Mr. Emra, thank you. Faleminderit gjithashtu edhe nga studio Premium Channel Live. Ishte intervista me Zotin Emra Said, i cili ka qenë shpesh herë në ofertën e ditës. Kemi qenë së bashku për të mësuar akoma edhe më shumë rreth rezorteve fantastike që ky destinacion si Antalya ka, pa dyshim nuk duhet harruar dhe që të vjetë theksi në një faktor shumë të rëndësishëm që ndikon për rezervimin e pushimeve tuaja. Është pikërisht vlera prej 55% e reduktimit nga vlera fillestare, nga çmimi fillestar. Në të gjithë industrinë e turizmit, nocioni early booking, pra rezervimi në kohë të hershme, ju jep mundësinë për të marrë një çmim edhe më të reduktuar me 55%, pra llogarisni pak se sa i kushton një familje të tërë një pushim nëse do të rezervohet në minutën e fundit dhe një pushim tjetër nëse do të rezervohet do të planifikohet që më parë. Kështu që do të jetë një mundësi mjaft e mirë për të gjithë ju që na ndiqni në këto çaste për të vizituar këto oferta, të cilat janë të vlefshme sot edhe nesër dhe për të marrë informacionet e nevojshëm për secilin prej 25 strukturave hoteliere, të cilat ndodhen pikërisht në Vast Travel Fair në 13 dhe 14 dhjetor. Pra sot edhe nesër do të keni mundësinë për të vizituar stendin e Vast Travel Fair dhe për të pasur një kontakt të drejtë për drejtë
gjithashtu edhe me menaxherët dhe të gjithë specialistët e turizmit për secilin prej strukturave hoteliere. Është një mundësi shumë e mirë që padyshim eksperjenca dhe tradita që Vastur Operator ka tashmë në fushën e turizmit ju au siguron dhe ja u bën akoma edhe më të lehtë për zgjedhjen tuaj për pushimet ideale në destinacionin e Antalyas, duke qenë se ne patëm një lidhje të drejtpërdrejtë me menaxherin kryesor të Vastur Operator në Antalya.